Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulohet vitamina më e mirë për gratë, mbron trurin dhe mban larë këto së mundje. Gratë dhe vajza duhet të kenë kujdes për ushqyësit e nevojshëm në gjdo fast të jetës të tyre. Nevojat për vitamina dhe minerale varen pikërisht nga këto fazat të ndryshme të jetës. Këto nevoja për vitamina dhe minerale fillojnë që në rini dhe gjatë gjithë jetës, pra para dhe pas menopauzës. Në këtë artikull ju të të mësoni për suplementet më të rëndësishëm që çdo grua dhe vajzë duhet të marrë çdo ditë për një funksion më të mirë të organizmit. Acidi folik Acidi folik është elbësor për shëndetin e një gruaje. Kjo vitamine kompleksit bënd i në formimin e që liza vetëreja gjë e cila redukton një rritë më të shpejt gjatë shtatë zanjis. Acidi folik shmang dhe efektet e fetusit dhe është i do mosdoshën për rritjen dhe zhvillimin e ti. Një grua ka nevoj për 400 mikrogram acid folik në ditë. Gratë shtatë zëna ka nevoj deri në 600 mikrogram acid folik në dit. Vitamina D Me kalimin e moshës, gruaja përbalet me ndryshime hormonale, por edhe një shëndet më të dobë të kockave. Gratë gjithashtu janë më të rezikuar nga osteoporoza dhe frakturat. Përpasoj, ato ka nevoj për vitamin D e cila ndihmon në përthithje në kalqëmit. Doza ditore e rekomanduar e vitaminës D është 600 njësi në dit ose 15 mikrogram. Vitamina C Vitamina C ndihmon në përthithje në kolagenit, që e mban lëkurën të shëndechme dhe elastike. Vitamina C lufton radikalet e lirat të cilat dëmtojnë shëndetin e lëkurës dhe qelizat e këqia në të gjithë trupin. Një grua ose vajs ka nevoj për 75 mg vitamin C në ditë. Gjatë shtazanis, sasia e kësaj vitamine rrite deri në 85 mg, ndërsa për nënat atë lëhon nevojitën deri në 120 mg në ditë. Duan pirsit ka nevoj për një dosë shtes prej 35 mg nga stasia e përmëndur. Vitamina B12 Kjo vitamin duhet marë qdo dit, ajo gjallëron metabolizmin, mbron që lizat e trurit, kryon hormone dhe ruazat të kuchet të gjakot. Kjo vitamin gjendet të këburime shtazore. Një grua ka nevoj për 2.4 mikrogramë vitamin B12 në dit, ndërsa jo shtacën ka nevoj për 2.6 mikrogramë vitamin në dit. Gjithashtu, nëse ka ndë një mangësi në disa vitamina në trup, do të qoj në disa efekte negative në shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe në disa komplikacione shëndecore. Ajo që ne po mundohemi të themi është se ju duhet të përfshini ushqime të caktuara në planin tuaj të dietës, në mënyrë që të ndihmoni trupin tuaj të marrë të gjitha vitaminat e nevojshme për të funksionuar siç duhet. Mirë po, pavarësisht ushqyrjes së shëndetshme, shumë vuajnë nga mungesa e të paktën një ushqyesi të rëndësishëm. Sipas ekspertëve, çdo grua ka nevojë për 13 vitamina acide indyrore dhe minerale. Këtu përfshihet vitamina A, C, D, E, K dhe B. Ekspertët parelemërojnë se nëse nuk do të egziston një suplementët, 75% e grave do të vuanin nga mungesa një ose më shumë më shqyëzve. Por, cilat janë vitaminat më të mira për gratë? Mungesa e vitaminave do bëson aftosti në një gruaje për të mbjetuar lindjes dhe një kohës tisht mundet që të stjel edhe probleme për të ka përcuer infekcionet dhe për të rrimë këmbur nga së mundjet. Për shembul, mungesa e vitaminës K, D dhe kalqëmit e bën një grua më të predispozuar që të vuaj nga osteoporoza. Mungesa e vitaminave A dhe C do bëson shikimin tek gratë, Pavarësisht moshës këto janë vitaminat më të mira që gjdo grua duhet të marrë me pa tjetër. Vitamina C, A dhe E Këto vitamina futë në grupin e antioksidantëve, ato luftojnë radikalet e lira që përshpejtojnë plakjen dhe nëzisin së mundje që prekin zemrën, sytë, lëkurën dhe trurin. Vitamina D3 Kjo vitamin merët nga ushqime si vezë, produktet e bulmeti dhe disa kërpudha. Pjesa më e madhe e vitaminës D merët falë ekspozimit në djel. Vitamina D3 është e për shëndetin e kockave, trurit, humorin dhe ekwilibrat hormonal. Vitamina K Kjo vitamin është rëndëstishme për parendalimin e së mundjeve të zemrës, por edhe për shëndetin e kockave. Gra që marin antibiotik për një kotë të gjatë, ka nivele të ulta të vitaminës K. Ka loje vitaminash të K1 që meret nga perimet dhe K2 që meret nga produktet e bulmetit. Vitaminat B Vitaminat B përfshirë folatin janë shumë të rëndësishme për shëndetin e një gruaje. Ato gjithashtu parendalojnë në lodhjen dhe përmirësojnë funksionet e trurit. Vitamina B mundet që t'i gjeni të gvezët, peshku, mishi, qumshti dhe kosi. Ushqimet e pasura me folat janë spinaci, shpargu, agrumet dhe fasulet. Hekuri, nevoja për hekur, tek një grua është më e madhe në ditët e ciklit gratë të cilat kanë mungesa të hekurit dhe vitaminës B12, vuajnë nga imuniteti i dobët, lodhja, infekcionet fatale dhe gjakderdja e tepërt. Jodi, gratë e moshës 20 dhe në 39 vjeqë, ka nivele më të ulta të jodit në krasim me grup moshat e tjera. Gjithashtu, jodi është i dobishëm për shëndetin e tiroides, dhe atë mund të gjeni kryestisht e këproduktet e detit. Magnezi Magnezi është përgjegjës për 300 funksione biokimike në organizëm. Mungesa e ti shkakton probleme me tretjen, stres kronik, pa gjumësi, angë, dhimbje koke dhe konstipacion. Urshimet e pasora me magnez janë barishtet, fasulet, arat dhe farat. Omega 3 Acidet indyrore, omega 3 dhe omega 6 janë të rëndësishme për trurin, zemrën dhe sistemin imunitar. Përveç suplementeve, këto acide mundë të çoti merrni në përmjet konsumit të salmonit, shkumbris, sardeleve dhe peshku ton. Kalciumi Kalciumi gjithashtu është i nevojshëm edhe për kockat, kur kombinohet me vitaminën D dhe magnez, ofronë brojtën da i së mundjeve të zemrës. Kalqëmi meret nga qumshti, kosti, brokoli, bamja dhe fasulet. Vitamina A Vitamina A është një orës si një antioksidante për i fuqishëm, që ka një aftësti mahnitës dhe për të nëzirë lëkurën, indet të muskujve dhe kockave. Gjithashtu është provuar që të jetë dobishme për dhëmbë dhe vizionin tuaj. Përveç kësaj, kjo është një vitamin e cila mund të zvogëlloj procesin e përgjithshëm të plakës si edhe rezikun e së mundjeve kronike. Vitamina A mund të gjendet në vezë, kale, domate, qumësht, brokoli, papaja, pjeshk, spinach, shalqi dhe speca të kuq. Vitamina B7 Kjo vitamin është e njohër edhe me emër tjetër, biotinë, dhe është rëndëstishme për rritje e qelizave të reja dhe gjithashtu është dobishme për të ndihmuar thojnë flokët dhe lëkurën e brisht. Në fakt, kjo është një vitaminë cila rrit flokët dhe madje i bëna ta më të shndritëshëm. Nësë të doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.